Shumë lindin meshkuj, por e pak vdesin burra. Kjo është liga e rrugës, e thellë, e vështire. Nga fmiria në burrëri, sa ndryshime ka. Disa rritën me shpirt, e disa mbeten s'kan pa. Pak vdesin burra, shumica mbeten veç meshkuj. Nuk është vështirë të lindësh, por të jetosh si duhet, me dinjitet e me fjalë, me zemër të fort. Kështu shkruhet historia, kështu thyhet çdo port. Fjolle fjallë zbrazët, rrugët sot janë plot, por kur vjen puna te veprat, kush është ai që do qëndron përballë stuhisë, mban fjalën e dhënë, nuk trembet nga sfida, nuk mbetet i thënë? Pak vdesin burra, shumica mbeten veç meshkuj. Nuk është vështirë të lindësh, por të jetosh si duhet, me dinjitet e me fjalë, me zemër të fort. Kështu shkruhet historia, kështu thyhet çdo port. Kështu thyhet çdo port. E vërteta është e fort, shpesh dhe e dhimbshme, por vetëm ajo të bën të ecësh përpara, e patrembshme. Nga gjaku e djersa, nga sakrifika e mundi, lind burri i vërtet, që nuk njeh kurr fundi. Pak vdesin burra, shumica mbeten veç meshkuj. Nuk është vështirë të lindësh, por të jetosh si duhet, me dinjitet e me fjalë, me zemër të fort. Kështu shkruhet historia, kështu thyhet çdo port. Kështu thyhet çdo port. Pak vdesin burra. Kështu shkruhet historia, kështu thyhet çdo port.